Qysh ka thonë Alban Zogaj, shqiptari dhe anglezi, kurgjë nuk dallojnë. Prishtinasit ose prishtinalit, merri çojnë Londër, vendosin qendër të Londrës, ata nuk dallojnë prej londinezëve. Krejt rastisht më ra me po freestyle-in Maro edhe Full Aura. Boll ju shkoj tash, s'ju shkon mo. Stilin që e keni unë e di që ekziston, yeah. Genocide dhe Arbs, dy repera shqiptar që shfaqen krejt rastisht në njërën prej videove më të famshme në këtë kanal. Got this beef and enemies that wanna put the best in me. Police, they always watching out for the worst of me. Pjesë e kanalit North Film TV në YouTube, një kanal me 77 freestyle, të cilat janë lansu në periudhën 2010-2013, prej shumë reperave angles që ndoshta as nuk i keni ni ma herët. One shot and hit a nine go pack and see spine collapse. Dikush mundet me thonë që nuk janë shumë ato views, apo mos harro, jena të fol për vitin 2011. Pak kohët e fundit mungon që ky ra originalitetit që e kena pas dikur si repera, po përgjithësi edhe në përbot. Edhe pse investohet shumë në freestyle emisione, prezenca e reperave është krejt tjetër. Po nejse, e rëndësishme është që si shqiptar i kena lidhjet e mira me repin anglez. Përveç Albanian si Stealth edhe Vinzi, e kena dhe BM-in i njohur për imazhin e tina me maskë, i cili u bë i famshëm me hitin London View. They run when they hear that the ting goes bang. Skudududududud bang. Do my ones, I do a gang. Jump out cars or jump out bang. OG Mercs, gjithashtu një super reper ku kena mujt me pa në bashkëpunime me legjendën Giggs. Whenever, however, whatever the weather. Look at those niggas so active. E së fundmi me Elinelin me kongën Shqipes. Mos i pedon, ru pu pu pu. E kur jemi të OGs, nuk mundëm pa e përmend edhe Bërna, një ndër reperët e parë që i ka shtri kraht prej Prishtinës në Londër. I ain't bragging, nor I'm blagging it. Qështu, senet e forta nuk harrohen, po gjithashtu edhe kujtohen. E për me të kujtu ty, follow Urban FM në krejt rrjetet sociale edhe subscribe në YouTube.